Shefi, po bëja disa porosi. Denada, kjo është Enisa, kjo është Denada. menaxherja që do të zëvendësosh ti dhe Enisa, kjo është Denada, ajo që do të zëvendësoj ty. Do më zëvendësoj mua. Enisa, do ndihmosh pak gocën me që është e re të Pa ambientohet. tjetër, pa tjetër, pa merak fare, ndihmoj unë, e mësoj unë çdo gjë që do ketë nevojë. S'kam dyshim, s'kam dyshim. Atëherë po i lë vetëm sukses. Do me thënë ti je ajo që do më zëvendësosh mua. Pse nuk ta mbush syrin? Jo, zemër, mua nuk ma mbush, po me sa duket ja pas ke mbushur shit. Të lutem, do më ndihmosh pak që të fillojmë nga puna? Zemër, dëgjoj. Dëgjoj mua, mos u lodh fare, se nuk do të eci. Nuk do ja dalësh dot me shpirt, nuk do ja dalësh dot, do lodhesh, do strapacohesh, do kesh shumë porosi, shumë klientë. Pastaj edhe unë ndoshta pa dashje, ups, mund të fshin numrat e furnitorëve, edhe ti pushohesh nga puna për një javë. Përveç se zemërlik që ke dhe shumë budallaqe. Unë, zonja Shtri, kam stokin. Ky është aplikacioni që është ideal për menaxhimin e restorantit. Këtu gjej çdo furnitor, i mbyll të gjitha furnizimet, menaxhoj shpenzimet edhe të gjitha këto i bëj vetëm me një klikim. Qa është kjo, si është kjo, pse se di unë? E, po ti jesh zemërlik, nuk e kohë që ti jesh e zgjuar. Ma trego, qa ishte kjo, pse s'e kam parë ndonjëherë këtë stoki, tha stoki, stoki.